I shkon njërin se kohën e që shto marak, më kënu, më shku në përdorka, po i shkon një farë në katon aty një farë dasme, edhe kur pije, bon që bli, thot burra, po është baballar me marrë thonë dhe qysh jeni 100 vetë. Sa e moj që në shpit vetë. Kish lopë, kish asi, tha djemve, në të rakin ma të mirë në zotë me ma prej. E prej, tha djemë të e bon, sa hangën e knaqen, në sabah ku që në Ballkan, tha, pishe lopë të dalë për dere, tha, i Karagja, po, i Kuquja, po, e i ma i mirë si është, tha, babë, kun që i taroki, i tha ma i mirë, tha, babë, e kim prej, prom, se kim pasi që në vetë. Ku ku babë, tha, se hatëm lojnë matë mu, mos e më ngani. Edhe jo, se hatëm lojnë matë mu, po i za, zotë, mos e më ngani. Zoti ruj, Zoti bekoft. Shumë faleminderit. Inshallah e çon çdo të mirë në jetë në familje. Zoti të Me rujt. kënaqen me ju. Sonte, qysh i shofën sofrat kanë lënë pak met, po më duket sonte. Pasha Zotin. S'ka nis, s'ka nis, ala. Akoma s'ka nis, ala. Gëzuar me gjithë, gëzuar me gjithë. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar me gjithë.